Një banesë në katin e dytë të një objekti peskatësh përballë prefekturës së Lezhës u përfshi nga flaket e zjarrit. Ngjarja ndodhi mëngjesin e së martës, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Sipas të dhënave, flaket që dyshohen se u shkaktuan nga një shkendije elektrike u shfaqen fillimisht në kuzhinë e më pas u përhapen në të gjithë banesën, në të cilën ndodhej vetëm një mushuar. Kjo e fundit u nxorr shpejt nga shtëpia, pasi zjarrfikësit mbërritën menjëherë në vendin e ngjarjes, duke izoluar dhe vatrën e zjarrit që rrezikonte të përhapej në pjesën tjetër të godinës, ku ndodhen edhe zyrat e drejtërisë rajonale të sigurimeve shoqërore. E mushuara nuk ka marrë lëndime, por vetëm është traumatizuar, ndërsa policia që mbërriti në vendngjarje nisi më njëherë hetimet për përcaktimin e shkaqeve të këtij zjarri. Fatmirësisht, ndërtesa që u përfshi nga flaket ndodhi në anë të rrugës kryesore, çka lehtësoi mbërritjen e shpejtë të zjarrfikësve që bën të mundur brenda një kohe të shpejtë shurjen e zjarrit.